janë 38 ditë që nën Shkodra gjendet në ujë. Sot, si që shikoni, kanë filluar edhe rreshtet e borës. Fshatrat e tërë janë nën regjimin e borës dhe të ujit. Edi Rama me qeverinë e tij janë zhdukur nga qarkullimi. Nuk gjendet asnjë prezencë e shtetit sot në territor. Edi Rama jo vetëm që nuk sjell asnjë ndihmë, por nuk vjen asnjë prezencë qeveritare në këtë zonë. Asnjë ministër, asnjë përfaqësues i qeverisë. Ndërkohë, të gjithë banorët e nën Shkodrës kërkojnë me forcë që Edi Rama të shpallë gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Kjo është minimumi që mund bëjë Edi Rama për të ardhur në ndihmë banorëve të kësaj zone. Me 25 prill, banorët e nën Shkodrës do ta kujtojnë mirë këtë ditë që kaluan nën ujë dhe në të ftohtë dhe pa drita. Ka 8 vite që Shkodra dhe Shqipëria gjenden nën baltë. Ka ardhur koha të ndryshojmë. Me 25 prill, Edi Rama humb, Shkodra, nën Shkodra dhe gjithë Shqipëria fiton.